Gazetarët Shqiptarë në Ballafaqim me kërcënimet dëre sfidat e medias. Në një mjedis ku liria e shtypit dhe liria e shprejes kanë pasur një histori të pasigurt, gazetarët Shqiptarë përballojnë sfida të mëdha në përpjekjet e tyre për të informuar publikun dhe zbuluar të vërtetën. Pushtetarët, biznesmenet dhe njerëzit të pushtetshme shpesh herë kanë ndikuar mbi mediat dhe gazetarët, duke I vënë ata në një pozicion të ndërlikuar ndërmjet integritetit profesional dhe kërcënimeve që vijnë nga interesat e ndryshme. Kërcënimet dhe frika për jetën. Pushtetarët dhe biznesmenet me ndikim kanë shpesh herë tentuar të ndikojnë mbi gazetarët duke përdorur kërcënime, shpërblime financiare dhe dhunë fizike. Ndonjëherë, raportimi I të vërtetave të trazuara ose të ndjeshme ka sjell pasoja të rënda për gazetarët dhe familjet e tyre. Ky presion ka bërë që disa gazetarë të censurojnë raportimin e tyre ose të shmangin tematikat që mund të shkaktojnë reagime negative. Ndërthurja e interesave politike dhe biznesore. Në një mjedis ku ndërthurja e interesave politike dhe biznesore është e përhapur, gazetarët gjejnë veten të përfshirë në dilema të vështira. Në disa raste, financimi I medjave nga biznesmenët apo grupet me interesa politike mund të ndikojë në pavarësinë e tyre redaktoriale dhe në lirinë e tyre për të raportuar lirshëm dhe pa prirje. Mungesa e sigurisë juridike dhe vetbesimi. Sistemi gjyqësor në Shqipëri ka pasur sfida të mëdha dhe ndërhyrje politike. Gazetarët, të cilët duhet të mbështeten në një sistem ligjor të fortë për të mbrojtur integritetin e tyre, shpesh ndjehen të pasigurt dhe pa mbrojtje kur bien prej kërcënimeve dhe akuzave të ndryshme. Një reflektim I dukshëm I gazetarëve dhe medias shqiptare. Është e rëndësishme të mos shpjegohet situata e gazetarëve dhe mediave shqiptare duke I quajtur shura, memece dhe qorë. Ky stereotip nuk përshkruan realitetin e tyre të vërtetë. Në vend të kësaj, duhet të reflektojmë mbi sfidat e vërteta dhe të theksojmë përpjekjet e gazetarëve që punojnë në kushte të vështira për të ndërtuar mediat e pavarura dhe të përgjegjshme. Pavarësisht sfidave të mëdha dhe presioneve të ndryshme, ka shembuj të gazetarëve të pavarur dhe medias që ndërtojnë mbi parimet dhe vlerat e tyre. Ata angazhohen në përpjekje të vazhdueshme për të sjellë informacionin e rëndësishëm dhe për të ndihmuar në ndërtimin e një shoqërie më të informuar dhe të ndërgjegjshme. Në vend që të përgjithsojmë, le të mbështesim gazetarët që punojnë për të sjellë të vërtetën dhe për të kontribuar në zhvillimin dhe avancimin e medias në Shqipëri.